flasësh për vëllazërinë e vërtet dhe për besimin e vërtet, është sikur të flasësh për të njëjtën gjë. Dhe Zoti i Madh, vëllazërinë e besimit nuk e ka lënë me dëshirë. Pra është diçka që nuk është me dëshirë. Dgjoj, unë me këtë po e konsideroj vëllazëm, shkon muhabeti apo kam interes. Ajo është obligative me besimin, thot Zoti në Kur'an, innamal mu'minuna ikhwa, besimtarët janë vëllezër. Për këtë arsye, janë vëllezër, nuk tha duhet të jenë vëllezër. Besimtarët janë, pra Zoti solli një lajm, lajmi i Zotit kush ishte? Besimtarët e vërtet janë vëllezër. Pra ky është një lajm, një njoftim. Edhe e provon veten pastaj gjithsesi që pastaj e provon besimtari veten. Mirë, po nëse do të shohim mënyrën se si profeti alayhis salam e ka komentuar këtë vëllazëri, nuk e ka lënë asnjëherë të thatë dhe nuk ka lejuar që asnjëherë të jetë teorike. E drejta e muslimanit ndaj vëllait të tij dhe ka numëruar të drejtat. Pra nuk është diçka që e mirë, ky është vëllai, vëllai im, edhe u mbyll me kaq. Pse ne e çelim bashk? Pse hajmë sufir bashk? Pse falemi bashk? Pse duhet ta falim patjetër xhuman? Okej, gjatë ditës ndoshta nuk kemi mundësi puna, angazhimet e tjera të tjera. Xhuman duhet të jemi të gjithë bashk. Sepse ndikon tek njeriu për mirë, po un duhet të shoh patjetër vëllezërit e mi ku janë, si janë hallën. I afërmi mbetet i afërm. Pra xhamia nuk lejon që e largta të mohoj të afërmën. Ajo që është e huaj zëvendësohet atë që është e vendit. Xhamia nuk e lejon një gjë të tillë, sepse je automatikisht je dhe vazhdimisht pra, do të takosh vazhdimisht çdo gjë. Po ndërkohë në xhamia ka shumë njerëz. Pra edhe ti thua që ju thoni që aty të gjithë janë vëllezër, po okay, aty ka kategori të ndryshme dhe me dikë të hahet muhabeti, me dikë shoqërohesh. Kjo, pra, kjo është preferencë pastaj. Vëllazëri nuk do thotë që patjetër me dikë të rish, të hash, të pish, të shoqërohesh, jo. Ama unë nuk ndjej neveri për njeriu i cili nuk është i gradës time apo i pozitës time apo i nivelit tim. Apo i gradës shkencore time e kështu me radhë. Ndihem shumë komod dhe ndihem shumë mirë që me mua në gjithë qëndron njëri i cili është shumë modest në dituri apo në jetë e kështu me radhë. Për nuk ka asnjë lloj përkundërse, ai mund të jetë më i mirë se sa unë këtu në xhami. Ndërkohë që unë mund të kem një post, ndërkohë që unë mund të jem dikush në jetë, mirë, pa aty në xhami ai vjen përpara me, ai është më i mirë tek Zoti se sa unë. Koka ime bie mbas këmbëve të tij ndoshta. Dhe s'ka lidhje. Pra, përpara Zotit shuhen të gjitha le të themi këto oficet e kësaj bote, të gjitha vlerësimet e kësaj bote. Aty jemi të gjithë barabartë, aty jemi të gjithë njësoj. Mënyra se si drejtohen safet, mënyra se si afrohen njerëzit me njëra tjetrën, mënyra se si puqen njerëzit aty, domethënë gjithajën, domethënë eliminimet të pengesave apo të lartësive që faktikisht krijon jeta, sepse jeta është e tillë, domethënë krijon hendeqe të tilla, aty nuk ka.